Kombëtarja shqiptare e futbollit vazhdon përgatitjen në Durrës në prag të dy ndeshjeve eliminatore ndaj Islandës dhe Moldavisë. Sot dole në konferencën për shtyp dy futbolistët e ekipit kombëtar, Migjen Basha dhe Kastriot Dërmaku. Mes ushqyerjes kombëtare sodhi poshtë çdo aludim mbi kalimin e tij tek Partizani, të paktën për ndeshjet që kampionët e Shqipërisë do të luajnë në Kupat e Evropës. Ai lajm që doli është vetëm një rastësi sepse kemi bërë vetëm një foto me këta çunat e Partizanit, kështu që pastaj u bë shumë e madhe dhe edhe dolin në gazetë djeg që Basha është për Partizan, do të thonë këtë moment nuk ka asgjë e vërtetë sepse unë kam dhënë një vit kontratë dhe edhe ajo që u fol, do të thonë para 10 ditë, do të thonë fakti që unë duhet të largohem pa çetë garisi nuk është edhe jo e vërtetë sepse klubi s'më ka thënë asgjë, do të thonë nuk e di edhe atë lajm kush e ka dhënë. Vetëm dishta me thonë që për momentin diçka nuk është e vërtetë ajo gjë. Basha zbulon ndryshimin midis trajnerit Edi Reja dhe ish teknikut Panucci. Me trajnerin Reja po ndihem më të lirë. Do thon ka qenë ndryshe me Panucin. Nuk është që po e baj fajtor Panucin ose diçka tjetër, domethënë për momentin është domethënë një trajner i me një tjetër mentalitet që të lë më lirë, kështu që Qendërmbrojtësi Kastriot Dërmaku që aktivizohet në Serinë B me Kozencën beson tek fryma e grupit, por mendon se nuk mund të luajë si titullar. Konkurenca është e madhe dhe është pozitive gjithë kur ka shumë lojtar të fortë sigur që janë këtu në kombëtare tash. Unë nuk pres, më konë një mdhe që unë e duna maksimumi me dhonë, në qovë se vjen shansa me lujtë, me demonstru kualitetet e mija.